Oda Hotelierisë dhe Turizmit në Kosovë ka kërkuar nga institucionet e vendit, sikur keni pasur mundësi të lexoni pra në portalin tonë të vend21.tv, që qeveria të largojë kufizimet të cilat janë ndërmarrë për parandalim të përhapjes së COVID-19-shit. Në një letër që e kanë drejtuar këta për institucionet e vendit, thonë se nuk po respektohen masat ndaj COVID-19-shit, madje kërkojnë që shpërndarja mjeteve nga ligji për rimëkëmbje ekonomike t'ju dedikohet veprimtarive më të sulmuara nga pandemia, natyrisht duke folur këta për veten e tyre. Pra, për ditë se çfarë pritshmërie kanë realisht nga OHK-ja për realizueshmërinë e kërkesave të tyre, kam ftuar kryetarin e Odës, zotin Hysen Sogojeva. Profesor, mirë se erdhët. Mirë se gjem. Për që ka shkaktuar dëme të gjithë dim në aspektet të ndryshme, pandemia ka pasur ndikim të jashtëzakonshëm dhe patjetër veçanërisht te hotelieria, turizmi, duke pasur parasysh faktin se nuk ka vizitor, pra nuk mund të gjenerohen të hyra. Mund të flasim për kosto, nëse mund të themi në përqindje ose edhe në shifër konkrete për humbjet? Po, vetë fakti se kjo veprimtari është mjaft e ndihshme në këto momente, dhe të ka qenë një veprimtari më të ndihshme, sepse kjo e para në veti më bërtan një numër të madh punëtorëve, u pa se sa është numri i madh i kësaj veprimtarie, do të qenë të kyçën në këtë veprimtari, dhe kur e merë analizant gjithë këtë numër të punëtorëve të cilët japin kontributin në forma ndryshme në këtë veprimtari, do të na del që pasi që ka qenë më atakuar, na del që humbjet janë mjaft të mëdha. Por nuk mundem me marrë na vetëm Kosovën pa e llogaritën, pak a shumë edhe rajonin, Evropën dhe botën, me pasë a është ai trend i njëjtë, apo do të thotë trendet janë gati të gjitha njësoj. Do të thotë si në botë, në Evropë, në rajon, në Ballkan e tjerë, por përparësia e pjesëve të shtetet zhvilluara është sepse ata kanë mundësi, kanë pas mundësi ta tekalojnë duke ndihmu bizneseve drejt për drejti. Dhe të thëtë, duke marë masa, po në nënën tjetër duke ndihmu me subvencionet ndryshme të cilat lidhen me pandemi. Ne, dhe të thëtë, kër e dim që jemi këtë shkallë të zhvillimit ekonomik, e dim ku jemi, dhe të thëtë, e dim që edhe qeveria ose institucionet nuk kanë mundësi me marë asë masa drastike, por nëse merë masa drastike, analizo strategjin, dhe të bënë një strategji qysh me dalë për kësaj, sa ma letë, sepse jemi në grupin e shtetëve të cilat jemi më të pashvillum. Prandaj, nëse është kjo, atëherë, duhet me ndru metoden, e jo mi përfil metodat e shtetë të zhvillume, e ndërsa masat të cilat të dënë me ndihmu, nuk janë as për afrënda, as nuk mund me nduhet për masat të cilat të ndihmon në krasje me shtetët e zhvillura. Prandaj, ne, dhe thëtë, edhe gjatë qeveris kurti, edhe gjatë qeveris hoti, qysh atëherë kemi thonë, mbyllja ka qenë e gabuar, hapja ka qenë po ashtu e gabuar, dhe nuk e kemi thonë këtë rasisht, po prej informatave direkte që i kemi pas prej bizneseve, hotelit dhe turistike. Kur ka arë kjo konstatim që është e gabuar, në përshtatë edhe gjykata kushtetuse e shpalli si antikushtetuse. Dhe vërtet është antikushtetuse, sëpse asë një vendim, edhe pse kemi pas takime, asë një vendim nuk është marë, duke i marë për bazë se qka po thet industria, qka po thet kjo veprimtari, qka po thet këto biznese, si mujnë me ndonë, kërkush nuk donë me hupë, kërkush nuk donë edhe shëndetin me hupë, por këna pas mundësi me menagjur shumë amin. E di se kemi zhvilluar një bised me ju më herët, natyrisht e këtyre muajve të pandemis, dhe ju e keni thënë se ju nuk keni pro të bimit të njerëzve për të shpërndar virusive, se kërkoni kështu që është e qartë në sens. Por, kur ju thuani në këtë letër, keni shkruar për institucionet, e thuni se nuk po respektohen masat ndaj COVID-19-shit, dhe po kështu njëjtën kohë kërkoni lirim të masave, në që sens janë të dyja të thëna? Jo, është keq kuptu pak, po du me sqaru, dhe të thëtë.
ne jemi për mi zbatu masat 100%. Kur tham 100%, dhe të fillon për janëtarve të odhës. Shteti ka mundësi, atë që e gjenë në paregullësi, atë subjekt, atë biznes që e gjenë në paregullësi, dhe të mbyllë. Jo me marë masa denime, po dhe të mbyllë 2 muaj, 3 muaj. Na, unë e pijap në një farëforme drejten, në të kuptim namen të gjitha subjekte hotelire, që dhe të mirë po, diagnoza me e mirë, se që thash pak më por, të e ditë shkollën e zhvillimit ekonomik, të e ditë bugjetin tonë që kemi, diagnoza me e mirë për me dalë nga kjo këllat, shëjt dhe të punojnë, kontrolojnë, mos t'i thejnë masat. Kër i bënë dy t'i dënime të forta, normal që edhe tjetëri nuk e pretë, më më dënu. Pra ndajnë, kjo ka qenë, shëjt dhe të punojnë se nuk ko kuptim. Tjeni të bindën, kjo është e pa kuptim, deri në rëgjartë dhe në ratet me punu, a deri në nora 6, nora 8, e ki grumbulli matë madhë të njerësve që grumbullohen e për restoran. Unë, me një janar, isha në vizit në Prizren, isha në përvalë. Nuk mund është me marë me mendë, krejtë Kosova, krejtë Kosova. Nuk respektuan ato regullat një tavullinës brazit njështë. Absolut, të dhash ke me pritë për shumë 40 minuta për me peshper me hyjë me dreku. Logaritë e mbrenda që ka aty. Edhe ta është tip, ta është po manë një gjirata në një farëmë për më rëvendime që dheri në gjasht, bënd ti gjithë shka, masorës gjasht, jo, jo unë se këshalion asë dheri në gjasht, asë dheri në tëtë, por na e këshalion kërejt me punu, por me ja caktu, na e kemi guiden që e kemi dërgu qeveris, uzusin. Ne uzus, bile ku marë një model zvistranësht. Këtë është e specifiku me qyshme, jekja të olinat, jekja karikat, të regoj se qysh me qëndru klienti, qysh me qëndru musilë komarjeri, pastaj në hymje, qka me përdor, se me përdor, sa që bizneset kanë afru falas, vetë me marat lampen, vetë me bo ato medikamentet ato përcilësit dhe të që i takojnë, vetëm për mësë mundal. Edhe normal që nëse kishu me vazhdu kështu, dhe të tëtë në Niki, ose tjetra, qka është ma e si? Dhe me thonë, e mbyllë Kosovë, në Shqipëni është e apër. Po. Logaritë tash gjatë verës, e mbyllë pjeshinat, 800.000 njerëz mrena një mujet prej Kosovës në ati. Logaritë sa kësaj ka kushtu, dhe thotë, po ti kishom analizu mirë këto gjona, i kishom ajtë dhe bizneset, normal që dhe irë. I shumë rrujtë edhe për i, se shëndetje është premarë, është normale, por nuk është vater, se nuk është me marë ti një restoran ose dy restoran, rruga B edhe kafet e vogla, edhe me thonë, këto dyja, si mostër, që në këtë Kosovën është kështu i homës, është njështë dhjemë në zispresim i pas këtë janë në hotelën në restorane, sepse kanë orë qatë nivel, dhe të përshka këtë Covidit dhe përshka këtë thua që përshka këtë gjendjës të diktuar, edhe duhet të bëjnë këtë loj kompromisi, kushtimisht, po them, vetë këto hapsira, këto biznese, që të rezikojnë dënimin, vetëm që të gjenerojnë diqka. Po, dhe të thëtë, jo, shëndetje nuk ishë reziku prapë. Jem shumë i bitë, nuk jem ekspert i shëndetësisë, por nuk ishë reziku, sepse maj reziku më është në këtë masë që është të bua. Reziku është maj malë në këtë masë që është të bua. Unë dhe njerë për dhëmë, më hiqë mësë me pasë ndalë, me vazhdu, dhe të tëtë vetëm me anën tjetër. Në shekullë, në këtë shekullë, për festën e vitit të ri, edhe festat e tjera që kemi pasë në fund vitit, në bogë nuk ka rrymë. Logaritët pandemija, logaritët rryma, logaritët generatorës a kanë shpenzu. Ku është fitimi të tyne? Nuk merë përgjësi, komuna nuk merë përgjësi, qeveria nuk merë, absolut s'kanë ku ankuan. Keci, si mas informatave, ndoshta me qëllim është të i bu, vetëm me shpenzu për atës që ka pagu ma shtrajnë ndoshta një ku ose një shka. Pra ndaj, kjo është e pak kuptim. Tjetër, qeveria dikun qëshor, ka dhonë, ka marë vendim, me istopu kredinat. Mi a mundësu që kredinat bu vazhdu dikun ma atje kur të kalon pandemija. Okej, jemi së dhe një njënar. Ta shadin, nëse fillon një njënar, thët prej marësit i kemi pagu e
interesin. Çfarë ndihme është kjo? Çfarë ndihme është kjo? Jo. Me 120 milion para si mas dhonat që i kemi, i mbulon krejt qitu. A din se e ndihmon biznesin. Dhe të fillon për janarit, për i shkurtit, por dhe të fillon me rinë të normale që ka pasen. Tjetër, këta që jenë me borqe, dhe të përshkak qësoj që nuk ka pas mundësi, këj nuk ka mundësi mas kredisja, sepse kanë modelin evropian, në Evropa është tjetër. Na nuk i kemi atë, nuk i kemi atë kapacitet bankjar. A janë të mundshme realisht realizimi praktik i kërkesave të tuaja? Duke i pas parasysh, natyrisht ju e thatë këtë në fillim bisedës e dim se në çfarë gjendje është Kosova, sa mund të përballoj. Unë jam shumë i bindur që me një angazhim më mirë fillt. Kishë shumë të më ardhën me menaxhu më mirë, sepse nuk është masat të cilat janë sot aktuale. Sot aktuale. Tjeni të bindën që nuk janë absolut favorshme për me mujtë me stopu Covidin. Për kundrazi. Për kundrazi. Unë mendoj që për kundrazi. Për shkak se për vërtit ajo për nxjallë edhe ma shumë infektimin tek njerëzit. Me qenë me punu 9-10, 11, rallohen njerëzia, nuk grumbullohen 6, nuk grumbullohet 7, nuk grumbullohet 8. Ose, këshyni qendra tregtare. Pastaj, qeveria, thet, me ligjin e rimkëmbjes, do të shpërndoj mjetet. Cilat mjetet e përshpëndon? Tregëm, cilat mjetet e ka i shpërndon? Mjetet të cilat i shpërndon njerëzve që kanë punu të në kohën gjatë Covidit. Dërsa, nuk i favorizon ata që të në vitin e kanë pasën në byllën veprimtarin, pishinat, salat e dasmëve, shumica e hoteleve. Tjetra, vendimi që masë ndej e kemi edhe si informat që e ka interpretu zyra ligjore e institucit shëndetësor, thët, në hotelin ku egzistan, ku vendosësh, ti nuk i drejt në restoranit ti me ndajt ma shumë se ndej në urat 8 sasht e prakome, ajo zonë. Në ora të 7, të 8, do të më largu, do më shku në dhomë. Basë shkove, a e shpi, a e shëndërtes, a e shpi e jotja. A respektohet në praktik kjo? Po respektohet se për marrin denimet. E pra ndaj, unë apeloj, në basë vendimit e interpretimit që absolut nuk ka drejt. Absolut nuk ka drejt inspektoriati me denue në hoteleri, në hotele. Vetëm me një kusht që ajë me qenë vërtet banus, banori i hotelit. Jo, me orë tashë me bodje. Jo, në kundër atyune, ajo në kundër atyune, Gjona. Dë thëtë, jam strikt për ata që hoteli mës me pësu. Ka investu 7 milion, 10 milion, edhe tashë ajë po pësën, pëse nuk po mundet, nuk mujë unë kur shkojnë në ura 7, në 7 ura të pëshku me në dhomë. Ja, pëson edhe klienti. Klienti, po së shkon, se kur të ndegjën këtë rast, dhe më mund të nuk shkon. Nuk shkon. Në përgjësi, kërkesa juaj që të heqë tatimi për vitin 2020, kujtoni se shteti mund të pranoj diçka të tilë? Në qëni, në godër kësaj, hadë të logaritëm se sa kësh fitu shteti për kësaj. Mrena nën mujdide. Shtetit duhet me jetë dhe borqë në kriza. Vete me pështu biznesin. Dikon janë 11.000-12.000 biznese janë hotelire turistike në Kosovë. Se mas informatave që i kemi, ndështë atë 6.000 s'ka me metë në gjallë. S'ka me mujtë me qëndru. Nëse vazhduhet kështo, unë po ndështë atë me 40%. 40% ku është ajtatimi i 60% shetësh? Ma mirë është me hy e me mbojt gjallë 11.000, se sa me lon edhe me metën në 40.000. Në 40%. Pro kjo është aje që nuk po korespedojnë. Edhe pili nga një herë, unë jam profesorin në universitar. Për fushën tem, sërëzis kësha të leru me mdallë prej të rezisë. Nga njerë po thamë, si këta ekonomista, si këta jurista, si këta sikur mësë më marrë veshën me zveti. Ose si kjo ministrat me zveti, mësë më marrë veshën. 4-5 koka, dinë ma shumë se një kokëve.
dhe mu marrë vesh me thonë, ka dalë, se qikje, qështo. Edhe besoni që kanë mujtë me dalë për i kësaj. Edhe kush do që vjen, cëllat do që veri, kome qenë shumë i ashpër. Kome qenë shumë i ashpër për shkak se po du me rujë qëtë biznes. Po du me forcu këtë biznes. I takoj qëti biznesi. E një detale këtë fushë. Pra ne po du me hecme. Jo me rëndu shtetin, jo vetëm ato nësë azatë normalisë. Edhe ka mundësi. Po kaj, tani, shpesh përdoret një fjalë që shumë interesante, vullnet politikë. Me qënë se po njojmë konceptualisht të termë vullnet politikë, a ka për të realizu ndo një për kërkesave të uaja? Tash, që vullneti politikë për turizm s'ka egzistu as njarë. Dëri me sëtë, jo. Dëri me sëtë, dëri sa qeveria nuk është me prioritet turizmin. Qëfar pret për isaj. Qëfar pret, kur e din që tarnat, tarnat jenë matë nga për turizmit. Këjtë bota është vërsul ka turizmi. Edhe ne kemi këto atrakcione si naturore, si kulturore, si historike, besoni jemi shambull, në bazë teritorit, jemi matë shumë ti që kemi atrakcione naturore, kulturore, historike në. Logaritët i veç kompleksin adhe mjashar një milion njerëz, një milion njerëz e vizitojmë rana vitit. Edhe nuk në gjendje, sëtë shtyhen, cilë kush ka pas drejt, kush ka pas drejt me regullu kompleksin. Po kja asish dasht mund diskutu kje punë. Sepse jo, përveç si enderojmë familjen njashar, jo përse enderojmë ata dëshmurën. Përveç aso jenë benefitet, sa turista kishin me tarë, kur i kemi atrakcionet tjera për ratë. Kapacitetet të lire për ratë. Edhe si kumë, edhe si region i zhvillu. E jeme prit gjithmonë, a pëtën, nuk në ko ideja, sërëzisht nuk ko ideja, unë i lusë ku do që vjen në qeveri. Shfrytëzoni kapacitetet e njerëzve që miren me ekspert fushave. Shfrytëzoni këto kapacitetet. Ka kalu ku ajo që me thonë na nuk kemi eksperta e do të me marë vendurët. O, unë për ju thonë tani, kemi eksperta shumë të fort vendurët. Vetëm shfrytëzoni. E jam me shtiti ekspertin i cili absolut s'ko lidhje, e lën ekspertin i cili i ko vish tituj s'o ko, a i tjetëri asë ledzu s'ko. Pra ndaj kjo është e dalimi ku në përshomi. Edhe të një pjesë e letrë suaj, profesor, do të doja që naturisht t'ja për shpjegime dhe duke u bazu, se po ma merë mendja, do mësë dëshmërit që të antaret e otës, ushtrojnë presion në këto aspekt që arë ne biseduam përshkak për hirë të funksionimit të vetë biznesit, ju keni thënë se mund të ketë edhe protesta deri në mos njojët të këtyre regullave. Nëse vazhduat që shtu, dhe të tëtë një se u dhe konstrukturën e vetë, i kemi 35 antarë të kryesis, i kemi kryesin në ngushët se bordin i cili ka 7 antarë, fatin e kam që në kritë regionet e Kosovës i kam qelullet të se bërthamat, edhe unë nuk po flasë në mënd të si profesor ose si kryetar në atë kuptimin personal, po flasë mendimin e tjerve. Edhe beso që këmë erujtë, se nuk e këmë marrë në këtu rastisht këtë pjesë, këli këmë pritur shumë, bilen në kuvend e këmë thonë, për titur, në kam titur mjaftë, nuk e marrë për më shkru dikun kryetar ose me dal një dy intervista edhe u kërë, jo, këmë darë me qukit vepëntari për porë, me bashkëpunëtorë. I kam shumë të mirë, shumë të mirë, prandaj, kërkesa është e tjilë, vetëve tiju, po na bjenë qatë gjendje që na duhet në një farforme me manifestu, me protesta, por, une jëmë gjendje me shku edhe në matë fundit. Këto masa mësë minjot, absolut, apelejt. Qërë do të ndodhë të? Absolut, nuk ishtë me ndodhë. Kur që une i shtetit prapje, tha, meri masat, ata që nuk i përfilin, që nuk i përfilin distancen, që nuk i përfilin ato qka jo erarin e punës. Nuk ka lidhe erarin e punës këtë rast me këtë punë. Nuk, absolut nuk ka. Unë e kësha marë përgjësi. Nuk ka kur farë. Sepse, qëfse e mbyllë krejt, është një shka tjetër. Qëfse ti pelëshan, dire nëra gjarë, në dire nëra shtatë, e ki me mija, grumbull, e nëra gjarë shtatë për mbyllë, që ata grumbë dhe a mërë dishka asë mërë.
Pra dhe, kjo është arsyeja, pse po du, diagnoza dhe njerë për përsëris, me mirë është, shoj dhe të punojnë, kontrolloj, mbylli, unë jam për me mbyllë, që pëse, nuk, e jam për shanirin e ka dhenu, 2000 jare ka dhenu, në bord të hotelit ka pi i duanë, në bord të hotelit ka pi i duanë, e dhenu 2000 jare, falëzike ko kjo, por, besoni që orari i kufizimeve, këto jenë, Mirë, profesor, a qoftë ODA, Hotelierisë dhe Turizmit, po edhe organizatat që janë të ngjashme nga kjo prafërsisht sfere biznesit, ju zhvilloni takime me zyrtarë qeveritarë, i qani halët, çfarë merrni si përgjigje? Ne kemi pas takimet për krejt, tu njës prej zavendës kryeministrave, ministra për kacit, nga një heri kanë marë për bazë, kërë orë dhe fundit e kanë dëgju institucin shëndetësorë. Unë, që qëne, edhe unë me pasien dështa, në një farforme, ishtë dësht pa ka shumë mu bazu. Por, nuk kanë dhonë elemente, nuk është vatër, që kur të është vatër, në nëse konstatujmë që është vatër, jeku, mbëlle, punë i fundit, këna mujtë edhe parcialishme, ashtë rrugabe edhe kafet e vogla për shambull një koncentrim më i madh, mbyllë për Kosirë. Mos e mbyll këtë Prishtinën. Mbyllë në vendet ku Gogë, mos e mbyll këtë se bizneset humbin. Nuk unë me pas biznes shambull që në kish ndiku drejt për zëti për fojën e juaj, normal që u nisha revoltu. Sa është foja jot? Pse unë me bëhet dënim? A keni kohë kur do të kushtimisht, me shpresë që nuk do të jetë nevojshme, por a keni prafërsisht kohë caktuar kur mund të diskutohet për protesta nga ana juaj, ose edhe eventualisht të masën më radikale? Unë në njave në arshme dhe të të i kam dy takime me kryesi dhe kryesi në kusht, sepse ata i në organit që di marën vendime, edhe në një farforme, e kemi marë veç vendim, kështu që po presëm institucionet, na jemë gatshëm me diskutu, jemë gatshëm, dhe të në thyrën, dhe të bisedojmë, pej bindum, pej bindum. Nuk është kjo veqë, sepse Covid-i nuk është veqë për Odën, asë vetëm për qeverin, është për këjtë popullin. Ate po dalën për ujnë biznesin, po dalën për kësaj krize, të cilat na i kemi disa dhona, disa metodat të cilat munden me qenë zbatushme për me dalën nga kjo krize. Uroj që të flasim për gjëra më të mira, zhvillime të hareshme. Falem dhe të shumë.